Jemi kthyer në studion e programit të pasdites për ditën e sotme dhe ashtu që ju paralajmëruam edhe në fillim të emisionit, do të kemi mundësi bashkërisht të zbulojmë detaje mjaft interesante, detaje këto të cilat lidhen fakt me një bashkëpunim, një organizim shumë interesant i cili në fakt po merr vëmendje. Pra, këtu në studio e kam kënaqësin që sot bisedën do e zhvilloj me kryetarin e Kuvendit të Rinjve të Kosovës, Kastriot Luma, si dhe Resul Gashi, menaxher i projekteve në LDA. Përshëndetje, mirë se keni ardhur, faleminderit shumë për kohën e juaj. Faleminderit për ftesën. Ti ju kam me disponim? Mirë. Mirë. Atëre, për krejt shikuesit tonë, mundeni me na tregu jeni të organizu një aktivitet shumë interesant, një kampeng apo jo, i cili do të merë vëmendje në jall të Shqipërisë. Pse kjo aktivitet? Realisht, si organizata, në bashkëpunim, që në aktivitetet të latë na i bujmë bashkë, kemi ardhë në konkluzion që është shumë e rëndësishme që gjatë kohës të verës ta kemi një aktivitet diçka pak ma ndryshe prej aktiviteteve tjera cilat na i bojmë do të të në nivel qëndror dhe në nivel lokal. Kësaj radhe kemi planifiku që aktivitetit të mbohet jashtë Kosovës dhe ideja që mu mbojt do të të një kamp të cili nuk është bërë maherët asë prej organizatës tonë, mirë po asë prej organizatës tjetër, ka orë do të tëtë prej takimeve që na i kemi postë përbashkë këta. Kështu që kjo ka qenë ajo pjesa kryesorit se na qysh kemi orë na deri tek ideja e përzgjedhjes këti aktiviteti, do të tëtë qëllimi kryesor ka qenë që na me imbledh rritë, me bo një aktivitet pak më ndryshe prej aktiviteteve tjera edhe me i largu pak prej Kosovës, do tëtë me dalë në Shqipëri, për arsye që ndoshta do tjetë një aktivitet që do të arrijat efektin e aktiviteteve tjera cilat na po mundohemi me i bo në vazhdimësi. Edhe veçanarisht gjatë stinës së verës, kur gjithë e cili prej neve, me zipresim që të kemi aktivitetet të tila, një vend që jallë është jashtë zakonisht i bukur edhe javlen që të vizitohet. Okej, na trego pak të lutëm me qka merët LDA-ja. Po, atëherë LDA është një organizatë ndërkombëtare, cila vozën e saj e kanë në Gjorgji, ndërsa është, do më thonë, shtrimi edhe në shtetet tjera të botës, normal edhe në Kosovë, mirë po ne veprojmë si degë e Shqipërisë, për faktin që nuk jemi të njohur prej shtetit Gjorgjisë. Do më thonë, ne jemi degë e Shqipërisë, ku një kësështë është edhe dega në Preshevë. Qëllimi i organizatës tonë është që të promovoj dhe të rrisë kapacitet rinore dhe të shkëmbej përvoja ndërkombëtare me tri të vendeve tjera, ku krahasoj kemi posë edhe disa trajnime dhe disa aktivitetet tjera të organizume në këtë drejte. Sa veta du të marim pjesë në këtë kamp? Ne kemi planifiku që në këtë kamp të jenë dykun 100 persona. Ideja ka qenë që në takimin me ministrin që e kemi mbajt, që Ministria Kulturës, Rinjës dhe Sportit dhe të është donatori kryesor, ka kërku që të përfshihen sa ma shumë tri për gjitha komunave të Kosovës. Na në këtë ras nuk kemi mujtë me i përfshi krejt komunat, për i kemi përfshi 20 komunat Kosovës, dhe të do të marin pjesë 103 nga 20 komunat të Republikës e Kosovës. E kemi po një përzgjedhje do të të në bost komunave pak matë maja, jo kemi do numër pak matë madhë pjesë marzve, disa komunat që janë pak matë vogla, numër pak matë voglë pjesë marzve, dhe kështu do të të kemi rëmbullaksu numërin prej 100 pjesë marzve. Nga cila mosh deri në cilën do t'jenë pjesë marzit? Kanë qenë disa kritere cila të dosht me i plëcu pjesë marz cilë do t'jenë pjesë e këti kompi. Ne e kemi pos do të të moshën 18-24, që është do të të në përputhje edhe me ligjën për fuqizim dhe pjesë marje të rinis, që është do të të funksional në Kosovë. Kriteret që me qenë pjesë e strukturave të organizatave tona, mirë po në momentit që nuk kemi mujtë me i marë gjithë tritë që janë pjesë e strukturave tona, kemi marë dhe tritë që janë do shtatë shkollave të mesme, ose që janë të interesun që me qenë pjesë e aktiviteteve tona. Okej, janë prafërse shqmimet cila do cilën, ose që shka shku puna e pagesës, mbulimet gjitha i bëni jo? Po, gjitha shpenzimet dhe të mbulohen prej Ministrisë Kulturës, Rinjës dhe Sportit. Pra, kjo aktivitet është dhe të realizim përbashkët me Ministrinë Kulturës, Rinjës dhe Sportit, mirë po që
po thuaj se gjitha përgatitjet i kemi bërë ne si organizata. Trit nuk kanë me pagu asgjë, gjitha shpenzimet do t'i kenë volum do të prej Ministrisë së Kulturës, Turizmit dhe Sportit. Okej, okay, pra qëllimi i LDO-s është patjetër që me qenë afër projekteve të rinjve dhe që ti fuqizoj ata, ti mbështes në mënyrë që ata të integrohen në shoqëri, që të pavarësohen dhe patjetër që të gjejnë veten e tyre, të socializohen njëri me tjetrin. Sa po kanë hapësirë? Pyetja për të dy është kjo që të rinjt kosovar të kenë mundësi të integrohen në aktivitetet të cilat po bëhen enkas për ta. Po realisht organizata jonë, po dhe Kuvendit të Rive dhe organizata tjera rinore, mund të themi që gjatë vitit sidomos kam pasur shumë aktivitete, tashmë konkretisht po flas për organizatën tonë, po edhe për Kuvendin e të Rive, të cilat i kanë shërbyer ose kanë pasur për qëllim ato edhe që e the ti. Duke nisë prej faktit që ne si organizatë organizojmë Lipinin, është Lip Summit që mohet në shumë kryeqytetet të botës, e që është mohet edhe në Prishtinë tash për herën e dytë, ku qëllimi është inovacioni, ndërmarrësia e kështu me radhë, në një farë mënyre të motivohen të rritë të jenë pjesë e proceseve vendimarrëse. Kështu që ne kemi edhe aktivitete tjera në nivele komunale dhe kështu më radhë, kemi edhe plane edhe për të ardhmen ku po e bëj publike shumë shpejt, do më thonë gjatë muajit tetor, pritet me pas edhe një trajnim bejagi të madh këtu në Prishtinë, edhe përmes syre trajnime, përmes syre organizimeve që po i bëjmë normalisht, po synojmë që të rive me i hapë me një farë mënyre dyrë që ata me shprejat talentin e vetë që e kanë. Edhe po besojmë që me ato mundësi të una për ja dalim, normalisht mëzoherë mendimin e donatorve për shkak se si organizata pa pas donator është pak e fështirë me funksionu. Pa tjetër, ka stryat? Edhe na e si organizat të e po që shumica aktiviteteve janë të koncentru me këtu në qender, në Prishtinë, do tëtë, kemi vendos që të abojmë një shtrirje pak matë mave, do tëtë, në nivel lokal. Kemi arrit që branda 2 ose 3 viteve me i kriju dhe tëtë 20 dek komunale. Dhe tëtë përveç funksionimit që e bojna në Prishtinë, na i kemi edhe dek komunale, ku trit janë të antarësune për dek. Dhe tëtë numri i trive që janë pjesë organizatës sonë, shkon deri në 500 persona. Pra, krejt këta, dhe tëtë i bojnë aktivitetet në bost të nevojave cilat ata i kanë në për komunat e tyre. Pra për shamu nëse i marim trit atje të hanit e lezit që e kanë degen atje, ata takohen bashkarisht, i qesin në tavolin problemet cilat ata i kanë, ide cilat përdojnë me i realizu, edhe mundohen që përmes ndikimit institucioneve me e bo një farë zgjidhje të atyre problemeve. Sa po keni mundësi, në fakt ju me ndiku në institucionet e vendit për me pas mundësi sa ma shumë hapsir me pas të rinë të Kosovës? Realisht në bost të mundësive të lati kemi, po besej që e kemi bo jashtë zakonisht një punë të mirë. Po thuaj se në të gjitha komunat që i kemi degët, e kemi mbështetje në institucioneve, po të fatë mbështetje në kryetarit komunës edhe institucioneve tjera, por dhe në nivel qëndror, këtë vetë kemi pas një mbështetje jashtë zakonisht ma dhe prej Ministrisë të Kulturës, Turizmit dhe Sportit, prej Ministrit Kashi. Mirë po, kemi pas dhe të të dhe takime, ose dhe bashkëpunime edhe me ministri tjera, por që është ma e mira, ne kemi edhe bashkëpunime edhe me organizatat e huaja që veprojnë Kosovë, dhe ato e bojnë një parë ndime, se jashtë zakonisht të ma dhe për tri që janë pjese jonë. Në mrekullushme, po këthin aty kjo ala, cilat ju në aktivitetet që ju keni me ndu mi realizu, sa do të qëndroni atje? Për gjatë këtyre 3 ditëve, ne do të kemi aktivitete më shumë, do të jenë, do të thotë aktivitete të lira, aktivitete rekreative, mirë po do të ketë edhe ligjërata, do të ketë edhe diskutime, planifikojmë që ta kemi edhe një hiking, një ecje, do të thotë për gjatë saj pjesës që është atje, që është një pjesë shumë e bukur, për këtë arsye edhe e kemi zgjedhë, do të thotë jalen. Si që thash, do t'jetë një diskutim ku do t'flasim për rëndësine pjesëmarjes trive në vendimarje. Është një temë që ne si organizata e prejkim pothuajse në shumicën e kohës, kështu që edhe në këtë takim do t'mundohemi që t'flasim sa i përket kësaj teme. Në ditën e fundit, po ashtu e prejsim do t'atë vizitin e Ministrit Gashe, i cilë një kësisht prap do t'diskutej për disa qështjet nëse disa projekte cilat janë në realizim nga Ministria Kulturës, si që është për shumë fundi rinor që është bot ash këtë vetë. Po që është aprovu në fakt ligje. Po ligje, do të tëtë ka njësë procesi ndryshimit, të ndryshim plëcimit ligjit për përqizim edhe pjesëmarit rinis, dhe po bësaj që branda shumë vitit do tjenë ato ndryshimet kryesore cilat janë shumë të nevojshme për rinin, mandaj është ligje për sponsorizime që është bot ash që i prek
pothuajse të rritë. Këto do të janë pothuajse disa nga aktivitetet kryesore që do të bëhen në kamp. Perfekt. Është ky aktiviteti po ari tillë të cilin ju e keni menduar me bo, po çka më pastaj, cilat janë aktivitetet e tjera që, me cilat ju dëshironi të argëtoni dhe të involvoni të rinjt dhe të rejat e vendit? Po, normalisht, përveç të aktivitetit do të vazhdojmë edhe po besojmë do të orientohemi drejt trajnimeve, pasi që vetë tash edhe fillon edhe studimet dhe hapen shkollat, edhe po besoj që kemi pas një fokus edhe te studentët edhe tek nëse shkollave të mesme që përmes trajnimeve që me inkuadrua edhe ata. Domethënë qëllimi që shkë me një mënyrë me i bë më qytetar aktiv edhe me qenë pjesë e vendimarrjes. Kjo duke e ditë që në vendin tonë jemi shumica e popullsisë të ri dhe nështë të mund temi që ende ka pak të ri që janë pjesë e vendimarrjes, që përbesojmë që kemi nevojë me pas ma shumë. Normalisht një rëndësi shumë modhe të këne e koha dhe promovimi i punës ekipore, që është shumë e nevojshme për një shëqëri gjvillume, nështë të kësha me thonë. Nisi Lydia, mas këti kampingo, minjerë do me thonë, do të fillojmë pregaditjet që për trajnime që do të mbojmë Prishtinë, ku do të kemi këtë trajnime 103, do të shohim nëse do t'i kemi vetëm të universiteteve, apo edhe të shkollave të mesme. Tema do t'jetë? Tema do t'jetë ndërmarsia, nëse nuk gaboj, mirë për ende nuk është të specifikune sakë që do t'ketë. Mirë po do t'ketë ndërmarsi, inovacia, në më thonë këto temat që edhe nisë organizatë i kemi me një përmjënë në fokus. Përderi sa shumë të rinë edhe të reja, janë ata të cilët vazhdimisht kërkojnë që gjatë kohës së studimeve të jenë të përfshirë edhe në punën praktike, spaku, që të angazhohen dhe të merren me aktivitetet të cilat drejt për drejt lidhen me profesionin që në fakt ata përzgjedhin t'ja kushtojnë jetën e tyre. Sa po keni mundësi ju si kuvendi i të rinëve që të ndikoni të institucionet, të bizneset, ose që të bëhet një fushat vedisuese në fakt, ku të përfshien sa më shumë me punën e tyre praktike në mënyrë që t'ju lekcohet dhe që t'ju pranohet ajo që në momentin kur e përfundojnë studimet kenë mundësi edhe të arrijnë më shumë. Po realisht situata në vend nuk është edhe as shumë optimiste sa i përket kësaj pjese, mirë po na si organizatë nuk është që kemi pas një projekt veçantë ose diçka në këtë drejtim, do të thotë në pjesën e praktikave. Mirë po në të gjitha takimet që na i kemi marrë, në të gjitha konferencat që na i kemi organizuar, në të gjitha ato ku kanë qenë pjesëmarrës përfaqësues të institucioneve, na i kemi pas një kërkesë të tillë. Kemi drejtuar edhe shumë kërkesa tjera, e di që kemi arritë, do të thotë me u kriju trive hapësirë për me qenë pjesë e praktikave, mirë po ka nevojë edhe më shumë me bu në këtë drejtim. Janë disa organizata të cilat janë, do të thotë, e kanë specifike drejtimin e tyre, po thuaj se merren më shumë me këtë pjesë, kështu që edhe ne si organizatë nuk kemi dorë ndoshta pak a shumë me ndërhyjë në atë pjesë, mirë po në ato mundësi që i kemi pas, po besoj që ja kemi dalë. Une po ju uroj rrugë të mbarë, inshallah kaloni tepër mirë në Jalë, edhe kur të ktheheni, ndoshta kemi mundësi më mi pa në studio fotografitë dhe video të cilat do i realizoni atje, e pse jo të vazhdojnë edhe me aktivitetet të tjera të tila për të rinë tanë. Faleminderit shumë që të dyve. Faleminderit shumë, edhe ju më. Të ndruar me që ne kthehemi për pak që ndroni me programin e pasdites në televizionin, duka gjinë.